shkruan Shaban Murati. Një veprim normal i qeverisë së Kosovës më 27 shtator për të zbatuar marrëveshjen e nënshkruar në Bruksel midis Kosovës dhe Serbisë më 14 shtator 2016 për lirinë e qarkullimit të automjeteve midis dy vendeve po përdoret nga presidenti i Serbisë Vučić për ngritjen e një vale të re tensionesh kundër normalizimit të marrëdhënieve midis dy vendeve. Kosova vendosi të zbatojë me vonesë të njëjtën mas që zbaton prej vitesh Serbia, e cila nuk lejon makinat me targa të Kosovës të hyjnë në Serbi, por i detyron të vendosin targa të përkohshme serbe me pagesë. Tani të njëjtën gjë po zbaton qeveria e Kosovës që makinat me targa serbe, të cilat vinë nga Serbia, të vendosin targa të përkohshme të Kosovës me tarifën 5 euro dhe me të drejtë qëndrimi 60 ditë në Kosovë. Pra dy elementi janë ekstremisht të qartë. E para që vendimi i qeverisë së Kosovës është zbatimi marrëveshjes së nënshkruar midis dy vendeve në Bruksel dhe një veprim që Serbia e bën prej vitesh me makinat me targa të Kosovës. E dyta është që vendimi i qeverisë së Kosovës nuk është kundër dhe nuk ka asnjë lidhje me qytetarët e Kosovës, qofshin shqiptar apo serb. Vendimi është vetëm për makinat me targa serbe që vijnë nga Serbia në Kosovë, por e vërteta nuk i duhet presidentit serb dhe Serbisë. Presidentit serb dhe Serbisë u duhet tensioni artificial dhe menjëherë shpërthyen në një histeri teatrale diplomatike kundër Kosovës, duke e paraqitur sikur po dëmtohen dhe po sulmohen të drejtat e minoritetit serb në Kosovë. Për ta bërë bindës pretendimin e tij, presidenti Vučić urdhëroi shërbimet sekrete serbe të organizojnë bandat kriminale serbe në veri të Kosovës për të ndërmarrë protesta të dhunshme dhe për të bllokuar rrugët kombëtare në veri të Kosovës. Natyrisht, policia e Kosovës nuk mund të lejojë bllokimin e rrugëve kombëtare nga kushdo qoftë dhe e ndërmori veprimet normale të gjitha policive të botës për sigurimin e qarkullimit të lirë të automjeteve në ato rrugë. Presidentit serb i duhej konflikti artificial i krijuar nga bandat kriminale serbe të nxitura nga Beogradi dhe nuk i intereson e drejta e Kosovës për reciprocitetin në çështjen e targave. Tensioni artificial në terren atij duhet për qëllimet e tij politike dhe diplomatike. Presidenti serb nisi diplomacinë teatrale me një seri hapash për të simuluar një situatë lufte të re. Presidenti Vučić ju dërgoi letra të menjëhershme zyrtarëve të BE-s dhe të NATO-s për gjoja kërcënimet që po u bëhen minoritetit serb në Kosovë. Në një skenim teatral të gjoja situatës serioze, në 21 shtator presidenti thiri mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Serbisë. Ai ka kërkuar mbledhjen e përfaqësuesve në Beograd, Quintit të 5 shteteve kryesore perëndimore për të krijuar efekte dramatike. Presidenti serb urdhëroi dislokimin e njësive tankiste në kufirin shtetëror të Serbisë me Kosovën. Dhe kulmi i situatës komike u arrit më 21 shtator kur ambasadori i Serbisë në Washington, Djuric, njoftoi se do të fluturonte për në Beograd që të rregulloj situatën në veri të Kosovës. Është ironike që kreu i shtetit serb po ngre histeri politike e diplomatike mbi një çështje që nuk ka të bëjë as me serbët e Kosovës dhe as me shqiptarët e Kosovës. Vučić bën sikur harron se Serbia ka nënshkruar në Bruksel marrëveshjen për mënyrat e qarkullimit të automjeteve midis dy vendeve. Për mos pranimin dhe mos respektimin e marrëveshjes që Serbia ka nënshkruar vetë në Bruksel, presidenti serb doli me një shpjegim të ri absurd. Në fjalimin patetik drejtuar kombit në 20 shtator, ai deklaroi se targat serbe janë targa të një shteti sovran, por kur nënshkroi marrëveshjen e shtatorit 2016 me Kosovën, a ishin sovrane targat serbe? Sipas logjikës së tanishme presidenciale serbe, targat e Kosovës nuk janë targa të një shteti sovran dhe kjo e justifikon atë që të mos pranoj respektimin e marrëveshjes ndërkombëtare të qarkullimit të automjeteve që qeveria e Serbisë ka nënshkruar në Bruksel. Në diplomaci ka rregulla dhe presidenti serb duhet të kishte njoftuar më parë zyrtarisht Bashkimin Evropian si garant i kësaj marrëveshje, se Serbia nuk e njeh më atë marrëveshje të nënshkruar prej saj. Provokimi dhe fryrja e tensioneve artificiale kanë qenë gjithmonë një instrument tradicional i politikës ballkanike të Serbisë dhe i diplomacisë serbe në çështjen e normalizimit të marrëdhënieve midis tyre në dialogun në Bruksel, të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Nëpërmjet provokimit të tensioneve artificiale në veriun e Kosovës, Serbia po ndjek strategjinë e shtyrjes sa më shumë të orës së të vërtetës, kur asaj do t'i duhet të pranojë se Kosova është shteti pavarur dhe sovran. Presidenti serb ia bëri të qartë këtë të vërtetë me shkrim presidenti amerikan Biden më 15 shkurt të këtij viti, ku ia deklaroi në sy edhe kancelaria gjermane Angela Merkel në bisedimet në Beograd në 13 shtator të këtij viti. Diplomacia teatrale serbe e tensioneve të tanishme artificiale synon të arrijë disa objektiv. Së pari kërkon të sankcionoj statusin virtual të metropolit dhe provincës midis Serbisë dhe Kosovës.
Si pas mendjes së ndryshkur politike dhe diplomatike të udhëheqjes nacionaliste serbe, në bazë të këtij statusi të ndërruar serb Beogradi mundet të mos i zbatoj dhe të shkel marveshjet që i kanë nënshkruar vetë në Bruxelles dhe të refuzoj që Kosova të zbatoj për ato marveshje reciprocitetin. Së dyti me tensionin e ri artificial dhe histerin luftnzitse, Beogradi tenton që ta trem burokracin diplomatike të BE-s, që ajo të bëj presione mbi Kosovën që të mos zbatoj ndaj Serbis reciprocitetin e neneve të marveshjeve të nënshkruara në Bruxelles dhe të pranoj de facto statusin e provincës. Së treti, Serbia po kërkon që të krijoj tensione artificiale rreth Kosovës me qëllim që të blokoj dialogun me Kosovën në Bruxelles dhe të pengoj vënje në qendër të këtij dialogu të çështjes themelore të njohjes reciproke, siç ja ka kërkuar asaj presidenti i SBA-ve Joe Biden. Serbia provokon tensione artificiale për të shmangur përballimin me të vërtetën e hidhur për të, se pas 10 vjet të rolisjesh në Bruxelles me çështje teknike, dialogu Kosovë-Serbi duhet të hyjë në thelbin politik të dialogut që është njohja reciproke midis dy shteteve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.